Mjaft kemi heshtur, dorheqje e duam arsim kualitativ. Me këto parula, nxënësit e shkollave të mesme dolën në marshin e tretë të protestues. Dy plenumet, ai i shkollave të mesme dhe i studentëve, kanë protestuar para qeverisë dhe Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Kompetentët i porositën se do të vazhdojnë me bojkotin e mësimit, jo vetëm në përshkolla, por edhe para Ministrisë së Arsimit. Po protestojnë fillimisht domethënë matematikën me heq për fund testimit edhe për protestojnë me ndal testimin e kësaj grade. Kërkojmë drejtat e nxënësve ashtu si kanë parashtruar kushtet, ashtu si ne studentët para një kohe protestuam edhe këto kanë nevojë për standarde më të larta dhe me këtë ngritje me zërin ne e tregojmë qëndrimin tonë. Kjo është hera e tretë që neve i bashkangjitemi marshit të nxënësve, i cili është organizuar nga plenumi i nxënësve. Kërkesat tona janë heqja e testimit ekstern, po ashtu me këtë i bashkangjitet edhe vlerësimi i dijes tonë për një 60 minutësh. Për pos plenumit studentor, protestin e sot me kanë përkraur edhe nga plenumi i mësimdhënësve. Kjo gjenerat, si pas profesorve, u kanë dhënë mësim edhe më të rriturve.